Fakultetit Ekonomik të Universitetit Shkodrës. Faleminderit gjithë ju pedagogët e universitetit, stafi akademik i Fakultetit Ekonomik, pjesëmarrësit, por njëkohësisht faleminderit edhe ju studentë që jeni të pranishëm sot në këtë ceremoni që zhvillohet në Fakultetin Ekonomik. Tani, koha ka bërë dredi, më do të nejëm me mësizë për me lezu, atë që kam përgatitur. Është normale që një takim të parë, që kemi me studentët ardhur rristash, universiteti bënë një si punë bilancit për punën që i ka bërë. Vitin e kaluar, vitet e tjera të kaluara. Sepse, duke bërë këtë bilanc, ne pastaj shohim se ku do të arrijmë përpara. Sot ne mund themi që në kontekstin kohor dhe social-ekonomik, ky institucion është një stat më të lartë, ka rritje më të mëlla, ka profil më të konsoliduar dhe mund të them që është një nga universitetet i cili gjatë gjithë ekzistencës tij, tashmë 62 vjeçare, ka dhënë një kontribut mjaft domethënës në formimin e një plejade dhe elite intelektuale e cila është përhapur në gjithë Shqipërinë. Sot ne jemi dëshmitarë dhe jetojmë në një kohë në shimesh mjaft të mëlla dhe të shpejta. Këtu nuk mund të lëmë pa përmendur edhe rëndësin që ka marrë arsimi i lartë. Ne jemi gjithë dëshmitarë të lëvizjeve të forta studentore që ndodhen vitin e kaluar, të cilat kishin për qëllim të përmirësonin strukturën e arsimit lartë, ta bënin arsimin lartë më të përshtatshëm për studentët, ta bënin arsimin e lartë le ta themi më të vlefshëm për gjithë studentët, të cilët kur të delin në jetë të kishin shprehjen e një profesionisti të përgatitur, që pastaj ta kishte të lehtë edhe në jetë të vazhdonte punën. Ne jemi përpjekur vazhdimisht që në universitet të ofrojmë një arsim cilësor për të gjithë. Ne dëshirojmë që këto studentët tanë të jenë kompetitiv në tregun e punës. Dhe këtë mund të arrijmë vetëm duke arritur cilësinë e arsimimit në universitet. Përveç kësaj, ne si staf akademik kemi arritur mjaft kërkesat për t'i dhënë kompetenca akoma më të larta studentit që marrin universitetin tonë. Prandaj ne vazhdojmë që t'japim një mësim dhe kërkim të standardizuar. Dhe le ta themi, kjo është ajo që ne presim nga universiteti, që ai të jetë aktiv, të jetë kreativ dhe të marrë rolin e drejtuesit në jetë dhe jo të ecin prapa të tjerëve. Ashtu siç foli edhe dekania, në universitetin tonë këtë vit kemi bërë ndryshime të mëdha. Dhe këto ndryshime pa përsëri të fjallë në dekanë, si e tha shumë bukur, kanë shku për përmjërsimin e kushteve të gjithë studentë. Këtë rralë, i ka rralë studentet e ekonomikot që të fillojnë mësimin një godinë, si që theksoj edhe dekanë jam, bashkohore. Ne shpresojmë që kushtet për gjithë studentet tamë të jenë të tila. Do përpiqemi vazhdimisht të përmjërsojmë kushtet infrastrukturore. Përveç kësaj, universiteti vazhdimisht përpiqet që të përmirësoj kurrikulat e veta. Kurrikulat në mënyrë të tillë që ne t'i përshtasim sa më shumë këto kurrikula me tregun e punës. Unë mendoj që këtë vit akademik, po dhe vitet që do pasojnë, do mulet shumë kam tek cilësia mësimdhënies. Ne jemi një universitet që kemi një traditë relativisht të lartë në Shqipëri, dhe cilësia mësimdhënies do jetë objektivi kryesor që ne do kemi për vitin vazhdim dhe vitet e ardhshme në universitetin tonë. Të dashur student, ju drejtohem juve që keni zgjedhur për të studiuar në Universitetin e Shkodrës. Në emër të gjithë stafit akademik, stafit nëmës akademik dhe stafit administrativ, ju siguroj që ne së bashku do të vijojmë rrugtimin
në destinacionin më të dhuar dijes, që është Universiteti i Shkodrës, i cili duhet të theksuar që për herë të vërtetës ka mbetur dhe do të mbesin një nga stacionet më tradicionale dhe më qëndrueshme edhe inovative të arsimit në Shqipëri. Këtë vit akademik, në gjithë universitetin, në dy raundet e para, janë regjistruar rreth 950 studentë të ri. Në gjitha programet e studimit që ofron Universiteti i Ri në Degët Baçakë, dëshiroj t'i dërgoj urimet e mia më të mira për gjithë të studentë dhe t'i uroj suksese në karrierën e tyre si student në universitet. Universiteti i Ri ka intensifikuar shumë bashkëpunimet ndërkombëtare në kuadrin e projekteve Erasmus. Një student, jo vetëm nga Fakulteti Ekonomik, ju që keni zgjedhur këtu, po edhe nga fakultetet tjera, kanë zhvilluar periudha arsimore, një semestrale, disa herë edhe vjeçare, një ose dy vjeçare, në universitetet partnerë europiane. Ne theksojmë faktin që do rrisim numrin e studentëve dhe duam që gjithmonë më shumë dhe gjithnjëherë më shumë studentat tonë të aplikojnë dhe të shkojnë të kenë eksperienca të tilla përndimore, të cilët jo vetëm ndihmojnë studentin që të rritet, por ndihmojnë edhe vetë universitetin me përvojat që këto studentat sjellin tek ne. Një eksperiencë tjetër e cila po vije gjithmonë në zbatim në universitetin ton është kërkimi shkencor i stafeve akademike i lidhur me studentët. Studentët e master, veçanërisht në degët e shkencëve të aplikuara, punojnë shumë pranë pedagogëve, punojnë shumë pranë profesorëve të tyre, për të arritur, le ta themi, rezultate modeste të një kërkimi të parë për ta. Dhe kjo është shumë e rëndësishme dhe ne do ta thellojmë gjithmonë më shumë në të ardhmen. Ne duam që studentët tonë, jo vetëm studentët e ekselencës, por gjithë ato që shkojnë dhe ndjekin master, të integrohen në kërkimin shkencor që universiteti ofron. Kjo do t'i krijojë kushte atyre të shprehin veten në një drejtim të caktuar të cilët ato kanë dëshirë ta vazhdojnë më thellë ndoshta në të ardhmen. Të gjithë bashku përpiqemi ta bëjmë studimin në universitetin tonë sa më të këndshëm, cilësor, në mënyrë që në të ardhmen të gjithë ju të ndjeheni krenar që jeni diplomuar në Universitetin e Shkodrës Luiz Braqmiçi. Suksese dhe urimet më të mira për gjithë ju dhe ato që nuk janë sotu, por që kanë zgjedhur studiojnë në Universitetin e Shkodrës. Ju faleminderit.